Në qoftë se do të ishit pjesë e përputhen, me cilin nga djemt apo vajza do të përputheshit? Në të nga gota do përputhesh, e? Mas njën. Ose? Se shofa. Fare fare? Mas njën. Mas njën. Po pse? Po se s'jan as njëra. As nga bukuria? Jo nga bukuria po, po jo nga... Kush është nga bukuria? Ana edhe Melisa. Po nga karakteri? Nga karakteri... Së pëzot jetë teja, po nuk më duket ka që drejt sa të shqiqet publik. Po nga cunë atë kush është me një gjuar dhe me shtirë? Ate janë gjithë njësoj. Arbri më duket i qikë me shtruar, kurse këta të tjerët janë si matja me mijon. Falem në fakt janë më shumë konkurencë me vetën se sa me gocat, po këtë se kam kuptuar asnjëherë pse. Falem ndjerë. Me Melisë. Pse me Melisë? Ajo më pëlqen. Prandaj fola. Na pamë apo në karakteri? Këtë dy. Nga dim kush duket më i miri? Fatjon. Faleminderit. Po ti? Në këtë përputhje apo ti ishe pjesë? Mas një. Mas e ha çu? As në pamje? Murati është më i miri deri tani që vaj, edhe Fatjoni. Ma anë në ditë. Pse me atë? Së më pëlqen. Mas një. Pse? Së më pëlqen. Nuk e ndjek parë se kam parë. Po i ke parë gota tash? Me anën. Ka. Anën e re. Pse me anën? Sepse është vajzë e thjeshtë, është çikmi stresi se është në Berati. Po tani çka për buzët pëlqen? Më shumë apo më pak? E, pak më shumë. Po se është e thënë ti bësh buzë, e rëndësishme është që femra të jetë e bukur ashtu siç është. Po nga ndjem cili duket më i miri? Nga ndjem më mirë me Vlani. Po me Vlani pse? Hesh çoni urt. Si mendon ato gjinuse me Vlani aty? Si çun po i ndron. Me ato femra që janë aty as ka për dietën. Faleminderit. Faleminderit juve. Unë jam taku. Unë jam muzikant. Tani përputhen e ke parë, po ti ishe pjesë përputhen. Kush kanë gocat pëlqen aty? Gocat na Berati. Kush nga Berati aty? Ana. Kocara, Ana. Po që desim Ana, me imi në të lajë. Hajde, përshëndetje. Po që desim anën? Do i këndosh i kënga anës? Do da ma dhe më moj nëse, pa anë moj, e do da ma nëse, moj nëse, kësjarë dhe, o, o! Êshtë në Berati ajo? Do da ma dhe më moj nëse, në Berati, e, da, po që desim, gjikot dhe Berati. Në asim. Po pëse? Që të dojë ti. Asë në pangë, asë pëqen asim? Do më njësër over here? Parë, parë. Oke. Zdo ishim pjesë për pusët. Po pëse? Për se në bukra fare. Si më se në bukra? Si më se në bukra. Asti. Se së përqen asë njëra? Ja. Asë nga pamja? Kush më e mire nga pamja? Asë nga pamja, asë mund të shash. Nga pamja? Melisa. Qa të përqen të Melisa? Një gjëtë që të përqen në t'i parë. A mu se ka që e vështirë, kur që e fikot të bukur, që të bje më shumë në sytë, Melisa? Êshtë e bukur, ka që... Po tjetër, apo vetë Melisa është e bukur? Vetë Melisa. Po nga karakteri? Ajo është. Melisa? Po. E së nga e gota do përputhesh, a? Nga që apitje! Hajde! A mu! Me gozje, ti të më putër me Melisa, në të i në anë në ti. Po nuk është, a? Nga si. Asë njërën? Këse me të shofin këtë. Po këse të njifin të ashe? Më që shofë varë për sot. Asë nuk i shofë, nuk i njëfë. Asë nga pamja? Jo. Me Fatjan. Me Andi! Jo, me Fatjan, se është i bukur. Jo, me Andi! Se bukur? He. Oki? Me Fatjan. Fatjan, e shtë të Andi? Ja, Fatjan. Që ka të bukur Fatjan, ishtë të qenë? Po do t'jeshme me Lisën pasaj. Me Lisën ajo, me Anën. Jo, jo, nuk zinë, nuk zinë. Me Lisa që ata për Fatjoni, që i shajti. Fatjoni jo, në skutin nga ftyre. Me Lisa e ka e... Anën e të shumë shumë se i planit. Teja shumë e mirë, Teja. Teja është e mirë? Po, e me Teja është e bukur edhe... Me Lisa është, po më e mirë është Ana. Nga zinë. Po pëse?